Kulo. Atëherë pam që të si kryeministri. Pra vazhdoj me shprehje të tjera. Kalo qytetar tani. Barbarët. Qytetar, kalo qytetar. Ai nuk e di se ku nuk jam prej derës. Tregon edhe një herë degradimin, se si ka degraduar kryeministri qytetar. Më thanë që ishte marrë edhe me tashtit, që të përbuat disa shkresa. Atë për bërë në kartim një tunele, në iftoj gjithë dhe që shkënë dhe të hetër, në kemi qenë hapur për gjithë investime. Jemi të hapur për investime në raport, për duham që të gretë një komision, që të ketë përfajsus të bashkis, përfajsus të profesionit, përfajsus të sportëve, dhe të shikohet e dyre bërë në kërë, nuk përkullë që në vërë, nuk përkullë që në vërë, jemi pro investimeve, jemi pro gjdo gjoje që është në zhvillim në vendin tonë, por jemi kundër grabitjes së pronave të Kuksianëve. Edhe një herë, Edi Rama nuk i prini qytetarët për të shpjeguar. Më vjen shumë keq sot që janë mbyllur gjitha shkollat rreth Kuksit, janë gjithë administratorët kanë qenë detyruar të marrë pjesë. E ftoi Edi Ramën të ikë me qetësi më të madhe, sepse në çdo dalje që po bën, dita ditës po shikohet se si po degradon dhe si ai po tregon që nuk është më profesor i qytetarëve, është profesor i mandave, është profesor i kryetarëve të bashkisë që janë fordhënës, është profesor i kryetarëve të bashkisë që janë marrë me trafik droge. Unë si kryetar i bashkisë, i Partisë Demokratike dhe gjithë kryetarët e mohojmë dhe jemi kundër kësaj qeverisje që e ka shkatruar qytetarin e Kuksit. Isha me 2015, me 5 vite kërkuar, pastaj ka vazhduar pa pushim me energjinë dhe kërën e sot qytetarët pa kujtë. Vej se i taksë shtesë vinë nga zonat të thella për të pagu energjinë elektrike, pra i bëjthirë gjithë qytetarëve kontrata e këtë qeveri, tashmë ka mbaruar edhe diçka ju e pas shumë mirë se si qytetarët e Kuksit punë një trarë në mënyrë figurative për të tregu qeverisë që përfiri nuk është në Kalimash, përfiri është në Mitrovicë, e dënoj ashpër qëndrimin e Diramës për ndarjen e Kosovës, dhe me qenë se jemi në vigjilin e festimit të 20 vjetorit dhe të pritjes popullit kosovar, i bujtim dhe qeverisë Kosovës jetë mri ashpër me deklaratat e një kryeministri leje, sepse askush nuk ka drejt të flasë për Kosovën, askush nuk ka drejt të flasë për ndarjen e Kosovës, aq më tepër të flasësh për një kryeministë shqiptarë dhe të rrinë punë të tjerë. Bravo! Hurt, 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 hurt.